Kongresi Amerikan ka hequr fonde të reja për Ukrainën në mes të kundërshtimit të republikanëve të linjës së ashpër duke hedhur një hije mbi fatin e ndihmës ushtarake për vendin e shkatruar nga lufta. Washingtoni ka qenë një mbështetës i rëndësishëm i Kievit. Departamenti Amerikan i Shtetit tha se në shtator vendi kishte investuar gati 44 miliard dollar, mbi 41 miliard euro, në ndihmë të sigurisë që kur Rusia filloi pushtimin në Ukrainës në shkurt 2022. Pas vendimit të Kongresit, presidenti Joe Biden tha të dielën: "Ne nuk mund të lejojmë në asnjë rrethan që të ndërpritet mbështetja amerikane për Ukrainën. Kemi kohë, jo shumë kohë, dhe ka një ndjenjë të madhe urgjence."